U deshën vetëm pak minuta shi në kryeqytet dhe rrugët janë përmbytur. Aktualisht ndodhemi në zonën e Selitës. Rënja e temperaturave këtë të premte ka sjellë dhe rreshtje të dendura shiu, të cilat për pak minuta pezulluan çdo lëvizje në kryeqytet. Vështirësia në qarkullim dhe trafiku i rënduar është një tjetër problematik, me të cilët qytetarët në zonën e Pallatit me Shigjeta po përballen aktualisht. Syri Televizion ka kryer një vëzhgim ku rezulton se në zonën e Vasil Shantos, Pallatit me Shigjeta në zonën e Selitës, por edhe përgjatë bulevardit ku kalon Lumilana, rrugët kanë qenë të bllokuara nga uji. Pas kaq shumë muajve me diell dhe vapërvoluese, rreshtjet e shiut freskuan kryeqytetin duke zënë në befasi edhe qytetarët. Ndërkohë gjatë fundjavës pritet që të jetë e njëjta situatë, ndërsa rikthimi i ditëve me diell, sipas meteorologëve, pritet të bëhet në fillim të javës tjetër.